Rruga e njohur si rruga e Kumanovës tash e disa vite nuk është asfaltuar dhe kjo zvarritje po i shqetëson banorët. Sipas tyre, rruga kryesore dhe të gjitha rrugica që lidhen me të po krijojnë pengesa e vështirësi në qarkullim të automjeteve dhe njerëzve. Marr parasysh se në këtë pjesë të qytetit gjenden mbi 300 shtëpi. Sipas banorëve, ata kanë siguruar kanalizimin dhe ujin e pishëm, ndërsa disa herë kanë shtruar edhe shtresa rëre për t'i mbuluar gropat, por ato nuk mjaftojnë për ta përmirësuar gjendjen e tërsishme të kësaj rruge. Abdyl Limani, banor në këtë lagje, tregon se të gjitha intervenimet e deritanishme kryen nga vet banorët vullnetar, kurse janë ankuar disa herë në drejtim të komunës së Gjilanit. Kanalizimin e kena bona vetë, vullnetar, njeri një kilometrë dhe gjysë kena që piqetujtë, ujësilsin vete e kena punë, bënora kena qelë ma spare, rrymen vete kena kry, pe komunës kur gjonë nuk o këto eqë, një dhera, trera, kena bërë anke sa më kërkosh nuk. Kur të kënë zhjede, mirë, mujnë me dalë këto me reklamu vetën, për ndyshe jo. Ndërkaq Abdullah Aliu, banor i kësaj lagje, thotë se kjo rrugë vizitohet vetëm gjatë kohës së zgjedhjeve dhe bëhet pjesë e premtimeve të kandidatëve, por që pas zgjedhjeve asgjë nuk punohet. Jo që s'ka punu, po s'ka dalë kur kush me na kshyrë bilin këtë kodër. Përgjësi, çdo herë që ka zgjedhje, vinë kryetarët aty pinë ka një kafe, në apin premtime, a masën e nuk ka. Këtë rrugë gjithë na e këna shtruet, gjithë mëvën. E Besni Kurteshi, rrugën kryesore të Kumanovës, e vlerëson si të deformuar pas vendosjes së gabuar të shtyllave të reja elektrike, pasi kjo rrugë nga një vijë e drejtë tashmë kanë ndryshuar formë. Kerrët në bojnë plohen këto, kerrët nuk qojnë ashtë shumë plohen sa qojnë kamionat, në ngëlfasin, kështë që shumë fut shtyllë. A rruga është e drejtë, shtylla të dash në arqë atje dikon, se rruga shkon deri atje, 13 metra. Ata të urbanizmit kanë bu hajgare, kanë thonë, hajtë edhe në barë me tra shtylla zë banë me bozon. Hajtë është të kam bjen në barë, po është kam bjen midis rrugës, e s'pëdu tash më punu dërë, nëse ndërtohet që ke rrugë të shtylla, krejt kanë më bajt, më qita atje për s'kejt rrugës, ku konë konështë planifikume me urbanizm. Përveç plurit, gropave e baltës, në pjesët e pabanuara e pandërtime në këtë lagje, jo aq larg qytetit, shpesh hidhen grumbuj mbeturinash, që nuk dihet nga vinë e që janë cak i qenve endacak, krijojnë papastërti, aromë të keqe dhe mund të shkaktojnë ndonjë epidemi tek banorët. Ndërkaq Recep Murseli, ndër banorët e vjetër të kësaj lagje, përveç këtyre halleve, tregon rëndësinë dhe gjendjen e rrugës së Kumanovës dikur dhe sot. Unë jëmë banori kësa i lagjës shumë ko, mi po si parcel të e kom prej 63-es. Këtë rrugën e kom gjetën pjesërisht me kalderëm. Kjo ka lidhë me Macedonijen, Kumanovën, jo po këtë pjesën anën tjetër, këtë anën e majtë të Kumanovës. Kjo rrugë ka qërkullue qysh prej 63-es unë sa e mbajnë menë. Dimrit këtu na shpesh i veshemi në këpucë shtim kese, se për ndryshë s'ka mundësi me dalë, ose qizme, ose kese mi shti, gratë si do mos shtin kese, na burat qizme, se këtu bëhet shumë laqë. Banorët e kësaj lagje me më tepër se 300 shtëpi janë në plotësim e sipër të një peticioni me nënshkrime, i cili do dorëzohet më pas në drejturinë e shërbimeve publike. Dhe me këtë rast, Refik Syla, banor në këtë pjesë, bën apel që kjo rrugë të vizitohet edhe nga vetë kryetari Haziri e të vazhdohet me hapa konkret për punimet në të. Mi bëj apel për shkak të kryetarit komunës me dalë me pak kush kjo rrugë, se na çdomon evidenton që me banorët Gjilanit jena, ndërsa ai se di a ka pa këtë rrugë donë, ose ku pa që ka kalu këtu parë donë, ose për shkak me lidh banorët me thonë që është ka nevojë ashtu. Kështu që është më së domosdoshme që kjo rrugë të asfaltohet. Për këtë kena mbledhur në shkrimim, do të thotë që kena në shkrimin se mundi me fokusu kamerën do të mi pak këtu në shkrimin se kena mbledhur pi banorëve të kësaj lagje, ka dhe shlejt tjera, që përshamë me të vërtet që kjo rrugë është dëmës dëshmëri do që më asfaltuas. Ndërka që projekti për këtë rrugë, si pas drejtorit të shërbimeve publike në Gjilan Nasser Korqa, kushton rrëth 1.200.000 euro, për çka Komuna e Gjilanit e ka dorëzuar projekti në Ministrinë e Infrastrukturës, që ajo të përfshi edhe këtë projekt në bugjetin e saj.
Si pas ti, banorët e kësaj pjese kanë të drejtë, ndërsa komuna nuk ka mjetet të mjaftueshme ta kryejë atë. Para dy jave, kam dërgu projektin edhe në Ministri të Administrimit Pushtetit Lokal, në Ministri të Infrastrukturës, tek zoti Lëfiz Zharku, edhe ka marrë përsipër që merre shikim të buxhetit, ajo rrugë të futet në buxhetin e Ministrisë së Infrastrukturës dhe të marrin ata përsipër me e kry. Domethënë se është një projekt diku rreth 1.200.000 € i cili kushton tërësi. Prandaj ne me paret tona si komunë e kemi pak pamundur me kryer projekt. Ata banor kanë drejtë, se ajo gjë është të mërshme aty edhe unë si drejtori vitin e kaluar ne kemi bërë investime në ndriçimin e publik në atë lagje, po ky projekt kushton pak më shumë edhe ne si drejtori nuk po mundemi me rregullu. Po shpresoj që do të gjendet një zgjidhje edhe do të fillojnë punimet si vjet. Sipas drejtorit Korça, nëse sigurohen mjetet, ky projekt do të përfshi rrugën e Kumanovës nga varrezat e qytetit deri në rrugën kryesore tek kompania Fluidi, me të gjitha rrugisa që lidhen atë, sidomos ku ka vend banime, ndërsa në planifikim janë edhe punimet në kanalizim.